unë e bëj. Jo para teje. Kjo është e drejta jam, jam e botë teme edhe këto. Jo para teje, para pushtetit. Se ti nuk e din që njerëz që kanë protestuar me mu, në të kaluën, sa të më shkruajnë për dëmton pronën publike, Allah hile. Njerëzit që keni protestuar bashkë, me veprime të ngjashme. Po, me veprime të ngjashme shumë atë buta. Kush është shumë atë buta? Ka shku krytull për ty. Shteti yt, jo s'po i përmendi, po shteti. Tash po i mbron. Tash shteti yt, më fal shteti yt, veç kur po udhëheq ti, a? Apo den, cëlla është ideja me pas standard të fësht për më ma kritiku mu aksionin politik. Për mu është të rëndësish ma adratik edhe shto me thonë, për çka e bojmë aksionin politik, jo që shë bojmë. Se qëto, në krejtë botën i ki. Bile-bile, ambientalistat i kapin durt me në gjithë se dhe i blokojnë rrugët, këto e në shumë radikale. Na për e bojmë minimumin me kundërshtu.